Ish e dashura e Robertit shkrihet pran të dashurit të ri. Nuk ka shumë ku që kur Jessica Kadriu ka publikuar lidhjen e saj të dashurisë, që nga ai moment ajo si duket nuk ndalon se publikuarit e dashurin e saj. Si për këtyre fotove, çifti pranon edhe shumë komente pozitive. Ndryshe, Jessica ka qenë në lidhje dashurie me muzikantin Robert Berisha, ku ky i fundit kishte mohuar një gjë të tillë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.